Kur u kryua asociacioni komunave sërbe të Kosovës, qeveria jonë thoshte se kjo paraqet shpërbërje të strukturave të paletshme të Serbisë dhe integrim të veriut në Republikën e Kosovës. Unë dua ta shpjegoj se si kjo është një pavërtetë e madhe. Në veri nuk kemi shpërbërje të strukturave të Serbisë, por legalizim të tyre, dhe shembull i gjallë për këtë që po e them është vetë Nenad Gjuriqi, komandant i policisë së rajonit Veriut. Gjatë luftës në Kosovë, Nenad Gjuriqi ka qenë polic i Miloševićit. Këtë gjë dëshmon edhe Milazim Mustafa nga Obria e Skënderajt, i cili ishte rrahur dhe torturuar për 3 ditë me radhë nga vëllai Nenad Gjuriqit, Dragan Gjuriqi, dhe në një moment gjatë këtyre torturave, ky Dragani ja kishte prezentuar Milazimit vëllain e tij, Nenad Gjuriqin, i cili ishte marrë me të burgosurit tjerë shqiptar në përdhomat e tjera të burgut të Mitrovicës. Më 2003, Nenad Gjuriqi në kohën e unëmikut hynë në shërbimin policor të Kosovës. Dhe gjatë gjithë kohës ai ka qenë i afërt me strukturat e Serbisë në veri. Por pas shpalljes pavarësisë, veprimet e tij qartazi dhe publikisht janë shprehur kundër shtetit tonë. Në një rast, Nenad Gjuriqi u kishte ofruar shërbime policore zyrtarëve të Serbisë, të cilve nuk u kishte lejuar hyrjen qeveria e Kosovës. Kurse me 14 janar të vitit 2011 u suspendua për shkak se i refuzoi urdhrat e policisë së Republikës së Kosovës për konfiskimin e targave që lëshoheshin prej strukturave të MUP-it në veri. Pikërisht ky njeri u zgjon nga qeveria jonë për të qenë komandant i policisë për një pjesë të territorit të Kosovës. Por se, sidomos këto 2 muajt e fundit, ai pati edhe 2 veprime tjera që tregojnë se për kënë të vërtet punon ai. Para një muaj, 11 studentë rusë deshtën të hynë Kosovë pa viza. Fillimisht ata u ndaluan në kufi, po pas ndërhyrjes kryetarit shoqatës përmitësi sërboruse Vladimir Akic, te Nenad Gjuriqi, ky u alejoi hyrjen atyre studentëve duke shkel ligjin që të hynë ata pa viza në Kosovë në rajonin e Veriut. Kurse pardje e keni pas një aksion të Euleksit për të arrestuar vllahun e Zvonko Veselinovicit, Zharko Veselinovicin, dhe në këtë rast Nenad Gjuriqi e kundështon Euleksin dhe vihet në krahun e Zharko Veselinovicit, njëri për